Mi ishte dashur, jemi rikthyrës gjatëm pak reklamat, por doja vlej ju asiguroj këtë, është me mua në studio, më në fund një përfaqësuese nga Inspektorati Punës, zonja fraksion Zonjusha Irena Gjoka, me detyrë përgjegjëse sektorit të inspektimit të sigurisë në punë. Kemi folur shpesh këtë kohë për sigurinë në punë, por le t'i urojmë një herë mirë se ardhin dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Ju përshëndes. Jam zonjë. Zonjë, okay. Okej. Kënaqësi që jam këtu. Kënaqësia është gjithë jo jona. Për rastin, fatkeqësisht nuk është kjo kënaqësia të takohemi për tilla raste. Kemi tema shumë të bukura për të folur për punën e zhvilluar nga Inspektorati Punës. Ja që u takuam për keq, përgjithsisht. Me gazetar takohesh apo për shumë mirë apo për shumë keq? Besoj që jemi në rrugën e duhur për të sjellë përmirësimet, risit edhe ndikimin e Inspektoratit Punës për të përmirësuar kushtet e punës. Tani flasim pak në përgjithësi për Inspektoratin e Punës dhe sidomos për zyrën e dhe sektorin e sigurisë. Jeni vetëm për inspektorati, është vetëm për pjesën e sigurisë fizike apo Inspektorati Punës ka një mision të madh? Vetëm sa më afër mikrofonit këtu. E quaj të madh për sa kohë synojmë krijimin e vendeve të denja të punës, që do të thotë marrëdhënie të konsoliduara të punës, kontraktuale të punës, për të pagesës, të orëve shtesë, të punës të kryer në ditën e festave zyrtare. Pra ëndrat shqiptare. Prioriteti jon është krijimi i kushteve të sigurta dhe të shëndetshme të punës. Një ambient të sigurt punës është produktiv, rrit produktivitetin e është në të mirë edhe të subjekteve, jo vetëm të punëmarrësve. Ndërkohë për një numër llatarisht të madh shqiptarësh që punojnë në sektorin privat, kjo duket pak më e vështirë se krahasimi pak me ata që punojnë në shtet. Unë mund të them një shifër, 98.000 subjekte janë të regjistruara në regjistrin kombëtar në ÇKB, biznese, dhe ne jemi një trup e vogël, që është e vërteta inspektuese, jemi 100 inspektor pune në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, dhe detyrohemi të mbulojmë me inspektim të gjithë këto subjekte. Tani, çështja është, sidomos, ne në media marrim shumë denoncime, gjithë kemi miq informacione se si është situata e punëmarrësve në Shqipëri. Dhe duhet të thënë që qoftë edhe në sektor mediatik, me mediat si keni punuar, një inspektori mediat për kushtet e punës? Nuk janë të përjashtuar nga fusha jonë inspektimit, por nuk përbëjmë prioritetin tonë të inspektimit. Për sa kohë që nuk është punë vështirë fizikisht, evidentojmë subjektet me risk për jetën dhe shëndetin e punëmarrësve. Ka sektor të tillë problematik, të cilat ne jo vetëm që është përcaktuar ligjërisht më bazë të legjislacionit VKM përkatëse që përcakton punët e vështira ose të rrezikshme për jetën dhe shëndetin e punëmarrësve. Siç mund të them aktivitetet në minjera, në ndërtim. Po keni një problem ke minjerat dhe të ndërtimet, që pronarët e këtyre bizneseve janë njerëz tmerrsisht të pushtetshëm. Si ja bëni? Se ndërkohë për fatin ton të keq dhe të familjeve respektive ka të paktën një minator në 3 deri në 6 muaj që humb jetën në galeri. Dhe është statistikë shumë e keqe, po unë mund të them edhe më keq se kaq, që numri i aksidenteve në minjera është rritur, ç'është e vërteta, dhe të atyre me vdekje. Por kjo nuk na kufizon për t'i inspektuar apo për të monitoruar punën tonë. Vlen këtu të theksohet se Inspektorati i Punës nuk është autoriteti përgjegjës kryesor për të kryer inspektim në nën tokë. Ne kontrollojmë në këto subjekte përgjithsisht marrëdhëniet e punës kontraktuale të tyre, ka një ekip tjetër të specializuar që kryen inspektimet e avarisht shpëtimit në minjera. Si quhet që duhet të Aksem, autoriteti kombëtar i shpëtimit të emergjencave në minjera. Është vetëm për ndërhyrje, ka probleme. Po, dhe inspekton kushtet e sigurisë dhe shëndetit në punë në subjektet minerare, në nën tokë. Që kanë njerëz me shumë pushime të aksemit, po të kemi pasur se çfarë lloj vështirësie punojnë në minatorët shqiptarë. Megjithatë, le të vim pak te situata dhe arsye, sepse ju kemi ftuar ditën e sotme. Një lajm para pak ditësh fliste për një helmim që nuk ishte i pari fatkeqësisht në një fasoneri. Erën e kaluar, madje erën e parafundit, kur pati një helmim me rreth 20 zonja në spital, u tha që ishte problemi i kondicionerit, u qa tubi gazit i kondicionerit se për riparoj, por ndërkohë teknikët nuk u helmuan, vetëm gratë që punonin aty. Në rastin e fundit me 7 zonjat që u dërguan në spital, çfarë mund të themi?
tanis me rastin që bërë prezent, nuk u tha nga inspektorati jo punës, nga u bashkëpunua me organet e policisë të qarku durës për rastin, në fjalë, siç po veprohet edhe në rastin konkret në dy subjekte, dhe nuk është një subjekt në rastin konkret, dhe sidomos edhe me inspektoratin shtetëror shëndetësor për matjen e nivelit të gazrave të lëshuara nga tubacionet, nga rrjedhet e gazit. Është një gaz problematik. Okay. Pak a shumë, edhe në rastin konkret, ku kemi momentalisht janë në proces inspektimi dhe ku janë pezulluar aktivitetet në dy subjekte, janë fasoneri, dy subjekte për shkak se punëmarrëse të cilat kanë shfaqur shqetësime në shëndetin e tyre, ushtronin veprimtarinë e tyre në të njëjtin ambient, dhe janë 15 punëmarrëse, jo 7 që shfaqen përkeqësime të gjendjes së tyre shëndetësore, të cilat u shoqëruan në ambientet e spitalit për të marrë shërbim ambulator parësor, dhe dy prej tyre që ishin në gjendje më të përkeqësuar qëndruan më gjatë në spital, po brenda datës 29 tipari 2019, dhe domethënë që përkon dhe me ditën ku ndodhi kjo ngjarje, e lanë në spitalin për shkak të marrjes së gjendjes së mirë shëndetësore. Qartë, do më thënë janë jashtë rrezikut për jetën. Pa tjetër jashtë rrezikut. Pa, mund të themi se çfarë kishin? Helmim, çfarë? Atëre, nga të dhënat e deritanishme, sepse akoma nuk mund të flasim për sa kohë jemi në një proces hetimi, dhe pezullimi dhe inspektorati shtetëror shëndetësor është ai që ka marrë masën e pezullimit në këtë subjekt për deri në kryerjen e matjeve të nivelit të gazrave të lëshuar nga tubacionet e kaldajave. Ndërkohë, edhe inspektorati punës për edhe është në masën e pezullimit për këto subjekte, ku sigurisht është fakt interesant, ndoshta mund të jetë edhe kjo, që u raportuan dy raste punëmarrësesh të pasiguruara në këto subjekte. Ky është shqetësim edhe në syrin ton. Okej, e kuptoj. Sigurisht u futën më njëherë në skemën e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Cili është sektori sipas jush, për të rikthyer pak më vonë çështjen e fasonit, cili është sektori ku ka më shumë informalitet nga ato që ju inspektoni? E kuptoj pyetjen tuaj. Ku është beter situata? Nëse kriteret tona për të përcaktuar subjektet që do i nështrojnë inspektimit, kriteri i përzgjedhjes së tyre është jo vetëm siç ju thash më parë që është afërmendjes që do jetë sektorit që paraqesin risk për jetën dhe shëndetin, por dhe sektor të cilët paraqesin problematika të tyre të shkak të marrëdhënieve të punës, dhe një problematik patjetër e madhe është edhe mos sigurimi i punëmarrësve, deklarimin organet tatimore, mos derdhja e plotë sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, dhe për ne kjo është pjesë e rëndësishme e një mohimi i të drejtës punëmarrësve. Një sektor nëse do përmendet? Do përmend edhe sektorin e aktiviteteve tregti, sidomos në sezonin turistik, ku ne e kemi në fokus të punës tonë të përhershme gjatë muajve të sezonit turistik, ku ngrem grupe pune, posaçërisht trupa inspektuese është e zhvendosur në inspektimet e këtyre subjekteve për shkak të punësimit edhe të miturve që mund të marrin në punë në këtë sektor, apo të orëve të zgjatura që punojnë. Për ne është informalitet edhe pjesa e punës së papaguar të orëve shtesë, apo mos informaliteti gri në rastet kur paga që merr punëmarrësi nuk është ajo për të një pjesë në bankë, një pjesë në dorë, kjo skema vjetër. Pjesë patjetër e kontrollit ton dhe mënyra e pagesës që duhet të jetë totalisht nëpërmjet sistemit bankar. Ndërkohë një tjetër gjë që shohim shpesh, të paktën në mediat e huajse, në mediat tona nuk i shohim këto gjëra kaq të bukura, janë raste dhe gjyqet që bëhen shumë të bujshme për dëmshpërblimet e aksidenteve të ndodhura në punë, apo për smundjet profesionale që qytetarët të ndryshëm vuajnë, sidomos kur janë në kontakt me materiale të rrezikshme apo në pozicione të rrezikshme, siç është pozicioni i këtij emisioni ku unë jam ulur për 3 orë të tërë. Për shkak se nuk kam asnjë ankesë për vete. Po flas, a jeni ju në kushtet që ta ndihmoni individin në një proces gjyqësor ose ta parandaloni të paktën kontaktin ku rrezikohet shëndeti? Unë
unë besoj që ne japim ndihmë më të madhe se kaq, jo vetëm në një proces gjyqësor, por para se të shkojë një proces gjyqësor, nëse konfirmohet nga inspektori i punës që ngjarja në fjalë, shqetësimi që ka ky punëmarrësi, apo lëndimi që ka pësuar, ditët e pavësisë që i kanë ardhur, janë për shkak të punës ose gjatë punës, dhe kjo konfirmohet nga një tërësi, është një procedurë e tërë hetimi administrativ që kryen inspektori i punës, ky punëmarrësi përfiton nga skema e sigurimeve shoqërore shëndetësore pa qenë e nevojshme për të shkuar në gjyq. Përfiton 100% raportin e pavësisë përkohshme për punë dhe pastaj nëse do jo detyrimisht pavësia përkohshme ka fazat e saj, faza kempi mund të jetë edhe kempi mund të jetë i përkohshëm ose i përhershëm në varësi të lëndimit të pësuar. Kështu që ndihmesa jon është e madhe edhe në këtë drejtim për sa kohë që por ne do kërkojmë edhe ndihmën e çdo partneri të mundshëm, qoftë edhe media, për raportimin e aksidenteve në punë, se problematike dhe raste që shkojnë në gjyq janë ato që nuk njoftohen në kohë pranë inspektoratit shtetëror të punës. Do të thotë që nuk njihen, nuk hetohen, nuk konfirmohen nga inspektori punës dhe detyrimisht ky punëmarrësi me tërë të tij, po do marrë edhe kalvarin e gjatë të gjyqeve për të provuar rastin e tij. Shumë një sektor që unë njoh pak a shumë është ai skelerisë, kemi her pas here fatkeqësisht punëtor të rënë nga skelat, pallate të paktën po bëjmë shumë, vu kullat dhe betoni, megjithatë kur vjen puna, me sa di unë maksimumi në Shqipëri janë dy ndoshta firma skelash që kanë skeleri serioze, kanë standarde të sigurisë në punë dhe duhet të jetë gjithë e gjithë në Shqipëri aktualisht, me sa informacion unë kam, është vetëm një kurs për sigurinë e punës në lartësi. Sigurisht ndërtimi është një nga sektorët e bumit ekonomik. Është mirë që din që është sektor problematik, din që ka rënje dhe një numër i lartë i aksidenteve në punë është i shënuar në ndërtim, patjetër. Dhe këto janë raste që lidhet në thelb me kushtet e sigurisë të mirëfillta që mundojnë. A keni ju çaj bëni një ndërtues i superfuqishëm? Për ne janë subjekte punëdhënës dhe punëmarrës. Një firmë super të fuqishme ndërtimi. Ne kontrollojmë zbatimin e licitacionit të punës, që është i është i shtrirë, është i gjerë, nuk është vetëm kodi punës, është dhe ligji i sigurisë dhe shëndetit në punë. Dhe ne jemi në mbrojtje të këtij ligji, të zbatimit të këtij ligji që detyron punëdhënësin pikë së pari të hartojë një dokument për vlerësimin dhe parandalimin e riskut të detajuar për çdo pozicion pune. Që do të thotë që një inspektor pune në një kontroll inspektimi, pikë së pari kërkon një punëdhënësi një dokument të hartuar mbi riskun e çdo vendi pune. Dhe masat parandaluese. Kjo është shumë ideale. Nuk është ideale. Një pjesë e madhe punëtorëve vazhdojnë merren akoma aty ke Partizani pa njohur. Nuk është ideale për sa kohë po me anë të licitacionit detyrohet që të njihen punëmarrësin mbi këto rrisje, të instruktohen mbi rrisjet dhe të përdorin pajisjet mbrojtëse individuale të nevojshme për punën në lartësi. Realiteti interesi është, unë e kuptoj parimin si është. Realiteti është kjo që është që kemi subjekte që operojnë shumë mirë në treg, që kanë një punë të mirë. Janë pak apo janë më shumë? Që janë pak, po ndërgjegjësimi është shumë i madh nga të gjithë subjektet për të zbatuar licitacionin e punës. Qëllimi jon nuk është të sankcionojmë. Ne në çdo vizitë inspektuese informojmë, këshillojmë, sigurisht edhe sankcioni pason në ato raste kur është i nevojshëm për të arritur objektivin madhor të në fund është mbrojtja e jetës së punëmarrësve. E kuptoj, e kuptoj. Ndërkohë kemi thënë kësa për rritjen e siguracionit etj etj, ndërsa një mesazh na thot nga Valenga, zonja shumë bukur po e shpjegon të rinë këtë problem. Por shpresojmë të vijnë në praktik këto pika dhe të mos bien pre e rryshfeteve autoritetet përkatëse. Keni pasur ju në një rast se që këtu praktikisht kushdo me i begj shtetror do një lek, ka ndodhur, po të inspektorati punës ka pasur kështu probleme? Madje për të vijuar, ka të drejt edhe zonja në parim për ato që po thot, dhe inspektorati punës ka rritur transparencën e vendimarrjes së tij, se këtu është kyçi i asaj që po thonte. Po, ti dakord të punës dhe punëmarrës? Pa tjetër që po, nuk duhet jemi abuziv në asnjë rast, dhe kjo heq rastet e korupcionit. Ju keni një metodë si mund të denoncojë dikush te ju?
metoda denoncimit është tjetër gjë dhe duhet të ndalem dhe të kjo për të mënyrë e mirë dhe për të informuar me këtë rast me qenë se jemi në media. Po të flisja për metodën e transparencës së vendimarrjes inspektorit punës. Legjislacioni ka dhënë inspektorit të punës liri në vendimarrjen e tij brenda kritereve që përcakton ligji, duke parë situatën dhe dokumentimin të faktit. Okay. Por për të siguruar këtë transparencë në faqen tonë zyrtare të Inspektoratit Shtetëror të Punës është hartuar një matricë për përcaktimin e dënimeve, ku çdo subjekt, edhe pa vendosur identitetin e tij niptin në këtë rast të tij, mund të vendosë shkeljet e vëna nga inspektori punës me licitacionin përkatës dhe të provojë veten, masën e dënimit që parashikohet, kufirin e gjobës maksimale, minimale apo paralajmërim, sigurisht duke marrë për bazë edhe historikun e këtij subjekti. Nëse është subjekti krijuar rishtazive, është subjekti inspektuar për herë të parë apo ka pasur shkelje të përsëritura të ngjashme në të ardhmen, është më mirë kjo mënyrë provimi e transparencës së punës së inspektorëve të punës në faqen e inspektoratit. Po kur një subjekt i rrezikon jetën një qytetari, të cilin e ka marrë në punë, pse duhet lejohet të vazhdojë të operojë? Sa jo thjesht. Kush e tha këtë? Asnjë moment. Jo, flas, kur dikush është përsëritës, nuk kupton që e ka bërë disa herë. Përsëritës do të thotë që janë vetëm për çështjet e sigurisë në punë. Ai përsëritja mund të jetë për mos hartimin e një kontrate pune. Okay. Një pyetje, më fal se ta ndërpres vetëm pak, lutem, se është një gjë shumë serioze. Shpesh herë po flas në emër. Por të gjitha janë serioze këto që diskutojmë. Jo, sigurisht, sigurisht. Po duhet të flas në emër të kolegëve të mi që punojnë në televizion apo në media të tjera apo në portale të vogla apo në gazeta etj etj. Një pjesë e madhe e gazetarëve kanë këtë problemin e vonesës së pagave. Sigurisht një pjesë paqë e madhe janë të pasiguruar. Çështja është vazhdon prej vitesh kjo situatë, ndërkohë ka dhe pronar media shumë famshëm që janë kaq skandaloz në trajtimin e kolegëve. Kjo nuk është një situatë e re për ne, dhe ne ankesa kemi çdo ditë, marrim çdo ditë në lidhje edhe me këto fakte që ju parashikoj. A është vonesa e pagës një shkelje e marrëdhënies në punë? Patjetër që është vonesa e pagës, siç është mos lidhja një kontrate që përcakton të drejtat dhe detyrimet e palëve, mos pasja një kontrate pune ku përcaktohet me vullnetin e lirë të secilës palë pagën që keni rënë dakord punëdhënës, kanë rënë dakord punëdhënës. Flasim për mediat, flasim për mediat. Për të marë, sigurisht që mos marja në ko, mos pagimi e orve shtes, kryerja e punës në ditën e festave zyrtare, të gjitha këto, apo në ditën e diel, që është ditë pushimi me kodin e punës, duhet të shtohet me shtesa mbi pagë, apo me pushim të pagueshëm. Okay, parimin, në praktik, ju keni pas raporte me media, keni gjobitur, keni inspektuar, keni denoncuar pronar medias që janë abuziv? Dhe jo vetë media, sepse... Dakor, flasë për mediat, keni pas një rast specifik? Kemi, janë kryer inspektime të fokusuara në media me urdhër punë të posaçëm për të parë marrëdhëniet pune të tilla, dhe sigurisht që çështjet e sigurisë kalonin në plan të dytë në këto subjekte, dhe ku ishin më tepër orët e zgjatura. Kemi pasur dhe ankesa që na kanë ardhur nëpërmjet faqes tonë zyrtare nga përfaqësues të punëtor të mediave, punonjës të mediave. Jo domosdoshmërisht gazetar. Jo domosdoshmërisht gazetar. Por do merrni masa për këto botusit abuziv? Çfarë masa mund të merrni jo nëse dikush? Ne kemi marrë sa herë që kemi konstatuar shkelje të licitacionit punës, të cilët kanë qenë ato masë që i ka shërbyer qëllimit për të cilin edhe duhet merë ajo masë. Sigurisht të kemi tentuar sa herë në çdo proces inspektimi, kur them të tentuar kemi marrë dhe masa urgjente duke pezulluar punën e në një sektor të caktuar apo të një punëmarrësi të caktuar për të mos vijuar punën deri në plotësimin e detyrimeve ligjore që punëdhënësi kishte këtij punëmarrësi. Jemi shumë keq me kohën dhe duhet të largohemi, por duhet i bëj dy pyetje të fundit me që i kanë dërguar njerëz me mesazhe. Po kur të kafshon qeni i firmës punëdhënës, a duhet marrësh dëm shpërblim? Mund ta them edhe kuriozitet këtë, ka qenë një rast i denoncuar i tillë në Korç, të një punëmarrësi që gjatë kohës së punës ishte aktivuar në punë. Shtrohet çështja a ka qenë në marrëdhënie pune? Ai ishte. Po, ashtu si ka gjithë tregusa dhe qeni merr kot një ditë. Jo, nuk e them sepse është një pagesë, inspektori punës firmos tek një proces verbal që është si një cash, një
çek bankar që jep. Merë dëmsh problem, do të thënë. Merë dëmsh problem në qofë se ka qenë gjatë kryerës së punës si pas përshkrimit të saj, apo me, në një pun tjetër me porosit të pun dhënsit. Dakor. Në ambientet e punës, në orarin e punës. E kuptoj, në 12 vjetë, thotë, kemi parë vetëm hetim të timorë që duan në një kafe, me siguri. Por, inspektor punë, kështu që nuk kemi parë, edhe ndoshta si ka ardhur rradha. Masë nëse keni ankesë, duhet denonconi te faqja e inspektoratit shtetëror të punës. Zonja të cilët e zaurojmë problematikat brenda 10 ditëve nga marrja e ankesës. Ky është prioriteti joni për shoqërinë. Kështu që ka një qasje proaktive inspektorati punës, ndaj le të themi që ngrihen ju zërin të parët, pastaj nëse nuk bën gjë inspektorati punës, ja tërkojmë në qefin. Faleminderit zonja Gjoka që ishit me ne sot në studio. Faleminderit gjithashtu. Miq të dashur, shkëputje vogël publicitare, rikthehemi live me Flavio, po të tjerë të ftuar.